Bashkia e Durësit ka bërë publike në faqen e saj zyrtare në internet situatën e 24 orëve të fundit, përsa i përket të reshjeve të shiu dhe përmbytjeve të shkaktuara në disa zona. Qyteti i Durësit ka një situatë normale, ndërkohë që problematikat e kryuara nga reshjet paracitet në njësit administrative, sukth, katun i ri, ishëm dhe rashbul. Prurjet e lumit erzen e ka rritur në kuota maksimale nivelin e ujtë, nërsa prurjet e lumit ishëm beten në kuota të pandryshuara. Në bashkin e Durzit evidentohen 380 hektar si përfaqe e përmbytur nga e cila 20 hektar në Rashbul, 20 hektar në Katundin e Ri, 220 hektar në Suk dhe 100 hektar në Ishëm hidrovori në Porto Romano punon me kapacitet të plot, si pas informacioneve nga tereni, pritet shtimi i prurjeve kryesisht në lumin Erzen. Në njësit e ka tundi të ri, rezervuari është i të imbushur dhe uj ka filluar të rjedh në bibariera, duke rezikuar të përmbyten disa shtëpi në zona, po kështu uj ka dalë në bi ura në Erzen. Në njësit administrative Rashbul, ka rëshqitur ura në fshatin Pjeshk, si dhe ka rëshqitje dhe u në fshatin Shkalmur, bashkia me të gjithë kapacitetet e veta dhe shtabin e emergjencave ka marë masat dhe vijon punën për zidhjen e problematikave të derit anishme, si dhe janë në monitorim të vazhdueshëm të gjendjes së kryuar. Bashkia Durësi dhe të gjitha andërmarit e sajnë në varsi dhe i gjithë stafi i emergjencave janë dhe të të vazhdojnë të jenë në teren 24 orë në shërbim të qytetarve, si dhe në gati shmërit të plot për të përbaluar situatat e mundshme emergjente që mund të kryojen nga reshjet, por edhe për t'ju përgjigju me një herë që, të të që do të ketë probleme nga kjo situatë.